E ardhmja e Kristian Aslanit te Interi vazhdon të jetë në pikë pyetje. Mesfushori i kombëtares shqiptare mbetet një nga emrat që mund të largohet nga skuadra Zikaltër gjatë kësaj merkatoje, ndërsa drejtuesit e klubit po shqyrtojnë mundësitë për një transferim të mundshëm. Pavarësisht të zërave për largimin, trajneri Kristian Kivu i dha minuta shqiptarit në miqësoren e parë të fazës përgatitore, ku Interi fitoi me rezultatin e thellë 16-0 ndaj skuadrës gjermane SV Assen. Ajo që tërhoqi më shumë vëmendjen ishte pozicioni i Aslanit në fushë. Ndryshe nga roli i tij natyral në mes fushë, tekniku rumun e aktivizoi si qendërmbrojtës në pjesën e parë të ndeshjes, duke testuar aftësinë e tij për të ndërtuar lojën nga prapavia. Sipas mediave italiane, bëhet fjalë për një provë taktike të Kivus, i cili kërkon që mbrojtësit e tij të kenë cilësi në qarkullimin e topit. Megjithatë, ky eksperiment nuk konsiderohet si një sinjal se Aslani do të ketë një rol të ri në skuadër. Raportimet në Itali vijojnë të theksojnë se mesfushori shqiptar mbetet në listën e lojtarëve që mund të largohen para mbylljes së merkatos, ndërsa Sassuolo është opsion. Interi synon të gjejë një zgjidhje përfundimtare për kartonin e tij, ndërsa interesi nga klube të tjera nuk mungon. Për momentin, Aslani vijon të stërvitet me grupin dhe po shfrytëzon fazën përgatitore për të bindur Kivun, ndërsa e ardhmja e tij pritet të qartësohet në javët e ardhshme. Rënditja e re e FIFA-s ka sjellë disa ndryshime në klasifikimin e kombëtarëve pas rezultateve të fundit në arenën ndërkombëtare. Shqipëria ka pësuar një rënje të lehtë, duke humbur një pozicion dhe duke u renditur tashmë në vendin e 67 në botë. Kuqezint janë kaluar në klasifikim nga Kepi Gjelbër dhe Ghana, duke zbritur me një shkallë në listën e FIFA-s. Ndryshe paraqitet situata për Kosovën. Dardanët nuk kanë pësuar asnjë ndryshim në renditje dhe vazhdojnë të mbajnë vendin e 78 në klasifikimin botëror. Në krye të renditjes ka ndryshuar lideri. Spanja është ngjitur në vendin e parë pas triumfit në Kupën e Botës 2026, duke kaluar Argjentinën, e cila tashmë renditet e dyta. Pozicionet pas tyre plotësohen nga Franca dhe Anglia, dy skuadrat e tjera që arritën fazat e fundit të turneut. Përfaqësuesit shqiptare dhe kosovare do të synojnë përmirësimin e pozicioneve të tyre në vazhdim, përmes rezultateve pozitive në ndeshjet e ardhshme ndërkombëtare, duke nisur nga shtatori në Ligën e Kombeve, ku natyrisht synohet vendi i parë në grupet respektive dhe të tentohet europiani nëpërmjet këtij kompeticioni. Luis Hasa nuk është pjesë e miqësores që Napoli po luan me Arezon. Ky fakt shton zërat që 22 vjeçari do të prezantohet te Frosinone në vazhdim. Hasa ishte për herë të fundit pjesë e Kararezës në Serin B, aty ku qëndroi i huazuar dhe bëri mjaft mirë. Mesfushori ndërkohë pritet të luajë në Serie A, por te Frosinone që ja doli të rikthehet në elitë. Trajneri Massimiliano Allegri rezulton të mos e ketë në plane. Hasa është pjesë e kombëtares shqiptare që nga qershori. Trajneri Maran madje i dha mundësinë për të debutuar.